Më mirë është që këta mos marrin pjesë fare në këtë lloj parlament. Po. Nuk bëhet Shqipëria, është shpreha, nuk bëhet Shqipëria me shqiptarë. Ja. Kjo Shqipëri ka marrë fund në çdo lloj krau. Se du të mbrojnë Edi Ramën, se du të dalun kra Edi Ramës, ose Lul Bashës e këtyne tjerëve. E kam për të tyrë që të bëjnë për këte popull. E kam për të tyrë. Mu më vje keqë për këte popull. Që jene një popull dele jemi, vetëm se flim gjumë, nuk dim protestojmë, nuk dim kërkojmë drejta tona, nuk dim asë dhe gjojë, vetëm të sendojmë e të merene me njëri tjetërin. Kjo është puna e shqiptarit. Jene ne mërë ne shqiptarit, jene andi shqiptarit, ne. Ne mërë që përkrajmë këta dhe politikanës. Ne jemi që, ne në vidhët dritat, ne në vidhët tujti, ne në vidhët pasuria e Shqipërisë. Ne nuk dim, ne javim votën po ajdutit. Ne bëjmë avokatin e djallit. Ne shkojmë, ne në vritë njës, ne rrim mjeja botë, shumë mjeja botë, me kuptimin e lavës. Ore, aje njërim, aje ke gjak, a ke gjak në trupë, ma. A, me qa jetonim, a, me huja për me gjak. Ore, o zëtë një, po qoni më ngreni për drejtët e ju jam.